Ansambli i këngëve e valleve Kastriotët ka organizuar sot një fushat me qëllim të promovimit të punës e aktiviteteve të tyre pikrisht në kohën kur të rinjët po planifikojnë ta lëshojnë vendin pas liberalizimit të vizave. Koordinatori Besnik Rustemi tregoi për rëndësinë e një aktiviteti si ky, teksa përmes fushatës për vendin ton synojnë të sensibilizojnë të rinjët të qëndrojnë në Kosovë. Sot është aktiviteti i fundit i ansamblit për vitin 2023. Qëllimi i këtij aktiviteti është që më shpërndo kartelinat e qytetarët, në anë tjetër më shpërndo raportin e punës që kemi bërë gjatë vitit 2023 të aktiviteteve kulturore. Po ashtu e kemi bërë një fushatë për vendin ton. Të më thonë marë parasysh që në plenë janari po pritet që shumë të ri me më ikë për Kosovës me u largu na, po kemë bo fushat që me sensibilizu opinionin dhe të rrit që me nejnë Kosovë edhe me kanë ma ofër dhe ma vendlindjes, ma ofër tradita dhe vlerave të tëre që i kemë. Përveç kartolinave, për qytetarët Ferizaja sot të ndonë edhe çanta nga Bezi. Përveç kartolinave dhe raportit, në më kena mendohë dhe çanta dhe më hëndë Bezit, marë parasysh të vendimit qeverisë që ka marë për me jekë qeset e plastikës, ne dhe më kemi shpërndohë disa çanta simbolike qytetarëve që me promovu dhe më thonë bartin e tyre dhe më tjeli më njënë në qeset e plastikës. Tash dhe më thonë nëse gjithë ne dhe më si shështë organizohë me se cilë e pikondit vetë, kishme ndiku shumë një pozitive të këtrit, ne dhe më si ansamër dhe më pikondit tunë, po veprojmë në këtu aktivitete që të inkuadrim sa më shumë tri, dhe më si vetë kemë angazhu që 5 më tri të angazhujmë, një që trit të jenë më komod me ambientin e tyre ku jetojnë, të jenë më komod me shëshërin dhe të jenë më të pranushëm në ambientin e tyre dhe më thonë të rejetit ku ata jetojnë dhe të më skejnë aspirata që ti kënë jashtë venet apo të shkojnë të këtjetër. Yo, and the internet.